dhe në atë raport aty Komisioni Hetimor Parlamentar ka plot të dhëna shumë interesante se si u bë privatizimi, se si u shit një aset publik shqiptar pa bërë një inventar dhe pa ditur vlerën reale, se si u paguar rishfeti dhe është nga to rastet, do t'i quaja unë, shumë të pastra dhe flagrante, se si rishfeti u pagua në mes ditës në Tiran nga një bank e nivelit dytë, ku një personi cili ende leviz lirë shumë, jo në Shqipëri, por në Kosovë, Noel Nikalaj, po pra e thash emrin, Noel Nikalaj, cili si pas asaj që kemi gjetur në Komisionin Hetimor Parlamentar për çështjen e përvezimit të OSSH-s te kompania QES, rezulton të këtë qenë edhe me komunikimet, me email, me telefon dhe me gjithçka tjetër, do të këtë qenë personi cili ka bërë, le të themi, sekserin mes kryeministrit të asaj kohe, familjarëve të tij dhe kompanisë që fitoi privatizimin e kompanisë OSSH. Prandaj, kjo është një çështje që unë mendoj që është një prej sfidave të mëdha të luftës kundër korrupsionit në Shqipëri dhe që besoj e shpresoj që do të hetohet. Dhe ndërkohë që ka qenë, sikurse anoncioni ju dhe në atë stricën poshtë, çështja QES Dia, ku ju e dini fare mirë ose në kuptimin tua kujtoj shqiptarëve çfarë ka ndodhur. Kompania QES ishte kompania që shpërndante energjinë elektrike tek konsumatori. Dhe kishte shumë konsumator të cilën nuk shlyenin detyrimet faturat energjisë elektrike. Okay, pra dhe bëjmë mbledhja pas. Ndërtoi shumë kompani shtetërore, po shumë e bukur. Ishte shumë kompani shtetërore dhe u krijua një kompani Dia, e cila mblidhte detyrimet, por që nga detyrimet që mblidhte 50% i bante për vete. Dhe kujt ja mblidhte shtetit. Korrupsion më të pastër se ky nuk ka dhe unë besoj e shpresoj dhe ju e dini që ka një person pas duke vuajtur dënimin, i cili gjithashtu mund të merret pyetje dhe të sqarojë këtë çështje.